Bro, që është të më dhonë njoni. Falë free. Se i thjell shumë qefa. W bro, W. Jo, përshëndetje, mirë se sot shqipe me një challenge kësi labirint shqipe. E pat në bindë ishe po ma shpros drejt, deri ke në bindë, deri se di shqipe, edhe hajde, bëjmë drejt. Tani shqipe, bëjmë me shqipe drejt në këtë gozën, prej tani shqipe, e pranon, me këtë gocë që bën drejti. Oh, qikët, super. Jo s'del W. Hajde në shqipe, s'ka gjë. Plus është edhe rare. Kjo, hajde. Hajde shqipe. Bo. Po normal që është rare për ne. Po jo kësa, jo. Për të një shqip. Ha, burr. Ha, pra që boni? Sa, burr. Shqyqër më. Se plus është edhe rare shqipe. Pranoje më. E pranovi. Ok, shqipe e fiton. Në kur shqipe kjo. Jo tha shqipe se është ma shumë kjo. Të një shqipe do marrim një tjetër këtë, no? Hajde që jepim. Për tre. Që po s'ka. What? Prit. O bro. Këtë një se. Për të një shqipe se në një tron na shqip ku është kjo, ata ju tharë që është rare edhe plus pra shumë le. Ta një shqipe e shtypim këtë. Talpa di ferro. Për të një shqipe të analoj pak video. Në këtu shqipe. Si se pranon jo. Ah, dhe ju di pak. Shqipe. Trulimero trulicina. Jo, po. Hajtë një shqipe, po bëjmë dhe më mirë. Po jo, jo. Një like shqipe, please. Hajtë. Dy minuta. No, jo, po. Nuk e t'i dhon free, ma, ki, ma jo. Hajde. Hajde, free, bro. Opa, opa, o shqipe, shqipe. Aha. Por se ishte të madhe, të një shqipe të jetën prap. Ta shty pak videon shqipe dhe sa t'i vras. Të një shqipe jena me këtë. Jo shqipe, po... Hajde edhe një tjetër shqipe. Hajde ja japim free këti. Që Nuk shumë me ja marrë. Si ja marrim do shqipe, hajde no. U, duel, duel, harrova. Hajde shqipe. Ne duel. Qofin shqipe kërkina për duel shqipe. Kërkina për duel. El. Hajde shqipe të vidhim në një qikët. Ciwanini taconini. Ciwanini taconini. Ispini. Tinawini taconini. O glitch. O shqipe, kam glitch. Ma vidhën shparë se të shqipe, po. U, që paska? I paska shqipe, po i paska sa? Shqipe, një vjet që të shumë dalim double shqipe, nuk e dja vjedhim dot. Se e shqipe me kësi trup shqipe janë shumë fort shqipe, janë shumë qi. E di si ta vjedhim bazën, direkte, pau. Direkte, pau, pau. Po bro, kështë do të el. Ai është by noob, noob, jo. Unë, ja, shqipe, të një prit shqipe. O shqipe, ma para se më u fut në duel shqipe, se më ka kap lemsa, ma kishte vjet njoni, mira grusht, po fort no. O bro, edhe pasi nuk e bona duel. I direkt ai o la, o lek nxori strawberry, o lali, a di qa bona unë, vesh shumë buni kjo loja. Lak. Oh bro, please duel, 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 duel. Please bro, duel. 3, 4, 5, 6, 6 veta. Ka e në. Okej, tani. Trade, bro. Freaking trade. Hammer burra, bo në kush trader. Please give me trade, bro. Hajde bëjmë trade, bro. Nuk do hara në rrisi byth mut ky, o klesi, qa bënë, si kalove? Deshi gjo me të thonë, e, a shika i madh ja? Që deshi gjo, hu, shika më i madh, nuk ka rritëm. E, deshi me thonë gjoshë, ja, me e pilaqëve? A, si thonë? Sot do, po ik më lë, një, tani shqipe, s'di gjo neve, e me pa gjatë. Shqipe, të mrejna shumë burr. Ha, mër burr, pranoj një herë burr, ha. Du me thonë nuk bi një, nuk bi një. Sa me gjërnada, bro. Respekti për këtë njeri. Hajde tani. O, bur pranoj se kina për ty. Se kam edhe 100 shikus live, po i kërë një se unë si në live. Shqipe, duhen 40 suba, me dalë live, dhe pasti nuk me boni mu suba, suba, moj shqipe, unë dua suba shumë në Ukraine. Ha, bro, ha, e morë dhuratë, që se kam e bua shqipe të ndështu. Shqipe, më falni që më të bo me ile, po s'kan që t'japin këto edhe nuk pranin trade. Tani shqipe, prit një sekundë, shqipe, do bëjmë këtë duelin, pa fitoj djali. Mirë të do, tani shqipe, hajde. Një duel, battle. Shqipe, shqipe me ashtu. Pas kemi kështu shqipe. Po shqipe s'po. Do të me armë duke. Po shqipe s'po funksionojnë këto. Po duhet me dal. O shqipe më fal, po duhet me dal shqipe. Se vëllahi prej tani shqipe se duhet me nal video. Një shqipe dola unë shqipe se nuk po më punon shqipe, shqipe kam lag. Faleminderit që keni pa këtë video, like, subscribe, pa këtë një like shqipe se s'kam pa të i bo ju video të tjera. Like, subscribe. Të një shqipe, bye bye. Si bye bye. Bye bye. Ay shqipe, bye bye.